janë provat e para që ne po bëjmë për graduation të ju. Yes! Në fund pas të shumë. Po pra pas 8 viteve. Wow! E unë s'kam qenë këtu asnjëherë. 120 euro të hedhura plot. Për zotin. Po më zemra. Bari, është me apo ato diplomën edhe barja. Shife. Ka do jetë këtë fishe zjarre dhe muzikë, për që nuk është kjo ideja për Po me i fjali mo zysha do ma. Sa po mora këto rrobat e graduimit, këto do duhet i laj, se nuk ishin të lara. Më thanë që t'i laj me dorë dhe më thanë që po u prishën do paguaj 100 euro. Sa po i mora rrobat, shkoj okay. Ajo kapelja është një çikë e vjetër. Ajo, I was disappointed. She, come on. Come on. Anyways, I'm gonna have a lot of fun and I'm gonna enjoy this day. Oh, se harrova edhe të thoja. Gjithashtu, ishin kështu, i ka dhënë lekët, i ka dhënë lekët, i ka dhënë lekët. Po, i kam dhënë lekët. Pagova 120 euro për ceremoninë e graduimit që do mbahet tek kongresi, Pallati Kongreseve. Jam në pishinë edhe tani po mendoja për këtë ceremoninë e graduimit dhe doja të thoja një dy gjëra që shpresoj që mos të ketë fjalime në turqisht si herën e fundit, se I attended last year's graduation ceremony edhe kishte fjalime në turqisht dhe jo vetëm prindrit që nuk merrnin vesh, po as ne. Ishte një fuckery. Kështu që shpresoj që mos të ketë fjalime në turqisht. Dhe një gjë që më vajti dhe një gjë që po mendoja, më vjen shumë keq sepse i lihet vetëm një studenti që t'jap një fjalim dhe unë do kisha shumë dëshirë që të thoja një falënderim të vogël për prindrit më shumë. Por i jepet mundësia vetëm një studenti që është më i mirë, which I kind of understand, but still, at least give some people the opportunity to speak. Tani jena po më bën make-upin, po bëm e bukur. I'm going get a taxi. I'm so nervous. Ky shkreti po pret këtu. Jo, edhe unë nuk më pëlqen, nuk më pëlqen. Ajo që e bëri, dale plot. Ester, mendon se do ketë air conditioner aty? Jo. Se e pash vet, jo për gjë. Nuk kishte air conditioner? O zemra ishte veç një këtu te skena, as te skena jo, ishte më matanë o zemra. Kështu që Do me thënë do bëjmë ujë me djers. po, edhe do bim në skena. Oh my God, sa frika mos bje nga skena. Emocionet po fillojnë që të ngrije. E, I love you. Si lot. Si. Ky është fustani që unë vesha. Të bëjmë një në këtë banjën aesthetic pleasing. Ky është një gjatë se unë mendova. Ja, s'duhet i kisha veshur këtë. E kuroset ti atë? Po e kurosa, po u bën zhubi zhubi. Unë se i kurosa fare. Sa lekë më vajti kjo shkolla ne? Miliona. Shpirti po kjo më zemra, si e mure ta? U bërë kështu atë zemra. Si shkak. Të kapelën se di si do e vendosë. Kapelën? Më do më vjen flokët. Me ku s'po do të futet kjo tani? Bravo. Ajo zemra futet në. Kjo është mbrapa, po. Kështu, po. Po nuk e di. Zemra po do na iki make-upi për E, lere. je për shpirti. Aq ishte. Jo, mua këtë kapelën më ka dhënë cheap, se është çufje. Po zemra. Mund ta mbajmë kështu. Pa, edhe? Si bëhet ajo? Prit, se kështu? Graduohet? Class of 2024. Uh! E prisha. E prishë me Do paguash 100 euro. freskon atë. Mua freskon kështu. Aman. Si ndihesh në këtë graduim? Shumë keq. Pse? Po bën video ti? Po. Jam shumë keq. Pse? Se kam dëshirë ta them ndihem shumë keq. Okej. Ne, we're gonna have so much fun. Mos e posto ka në shtëpi që është, në marrë fytyrën. Si do ta marr fytyrën? TikTok do të postosh më? Po. Jo. Pse? Pse jo? Ka restorantin TikTok? Jo. Ti je shumë e moj. bukur. Jo, moj, se bëj me. Ti bësh meme. Po. Do të marr meme bëhen ata që janë kështu weird. Si weird? Apo jo. Qa? Dinner ja Hoxha. Si je? Okej. Tërëm të tëm, tërëm të tëm. Ja dhe unë jam duke zënë. Unë jam duke zënë vendet për ata të shtëpisë. Po hopra të shikuse të thash. Kur e keni nisur shkollën ju? Kjo është më e vjetra, ka nis 2017. Edhe unë 2017. Ah, po, ato. Unë e kam nis 2018. 2018. Ne jemi Brezi më gjyshërit i më i vjetër këtu. më i vjetër. Ja brezi më i vjetër. E di, e di. Brezi më I vjetër. vjetër. Me ja po me i? Me D. Enkeleda. Ah, okay. Enërja. Ah, Autograf, sorry. të lutem. Sa sa e bukur. Bëj vi atë dhjesh, ose po rekordoja. Edhe një herë. Se i humbi, se ishin duhe po i herë deri tani një gjysmë orë. Postoja se sa të bukur e ka pizza. Ti do i bësh me voice over? Provat e para. Ti ku e ke? Ku provat ku e ke pëlqerime? Është vjet më përpara. Shpirti, jo ka nga shumë kam jam dëshpëruar. E, e. Kam turp. Elvis. Drama, drama, Ester, si ndihesh për dramat që po ndodhin? Anyone's here. This ceremony marks family's work, outstanding effort, commitment, Jo, shumë bukur, shumë bukur, po fjalimet janë shumë të gjata. I'm bored. Wow, sa bukur. Farm Villa. Jo. Enër ja Hoxha. Angela Zavalani merr Morëm kësa. Artistik. Oh, kjo është nga Congratulations. Oh. From the right to the left.